se sa të Joe Bidenit, atër ne pun të ta keshim të kry, mirë, po kur ke të logikë primitive, të bjën dhe prende partijës tonë, edhe të subjektet e tira, edhe në dërlidhe tjilë, pas ta e humbë edhe racionalitetin politikë. Unë bendoj se saj përket vetëvendosjes, është mas paku faji ose përgjësia LDK-s në fuqizimin e vetëvendosjes. Vetëvendosjen e ka fuqizu PDK-ja. PDK-ja ka fuqizu vetëvendosjen në vitin 2013, kur për një ditë janë organizu krejt votat e PDK-s, takës, nismës, mi adhon shpendametit, edhe pse, themi unë atëherë si kryetar LDK-s edhe si kandidat për Prishtinën një kompas, diku 10.000 vota ma shumë se sa në rundin e parë, se sa zoti Ahmeti, mirë po nga friga që ne pasaj po fuqizohemi shumë, që po fitojmë shumë komuna, edhe se do të fitojmë zgjedhjet e ardhshme nacionale në vitin 2014, ja dhanë për kraj, edhe fuqizunat e, sepse ja dhanë kryqëtetin, kryqëtetin nuk ka fitu vetëvendosja, por e ka fitu në bibasën e për krajës me PDK-n. Pastaj, PDK-ja ka rëzu qeverinë në vitin 2017, sepse emocioni mosbesimit është bërë drejt për drejtim marveshje me PDK-n. Edhe rëzimi qeverisë atër, ja ka mundësuar që të fuqizohen edhe ma shumë ata, cilë kanë vepruar kunder qepë, edhe kunder LDK-s, por edhe kunder PDK-s në atë kohë, sepse ne kemi qenë një koalicion, bile ka qenë marveshja jonë që asë njëra paltë mëse përkrahë, jo të organizohen emocionit, po të mësë përkrahë emocion dhe kjo ndikoj që të fuqizohet vetëvendosja. Ta shë është mira, po është keqë që është fuqizohet, është pun tjetër mirë, po gjdo subjekt politik ka drejt që të shfrytëzoj gjitha rrugë, gjitha mundësit për me ardhë në pushtet, ashtu si që ka shfrytëzu vetëvendosja. Kryemi të gjithë kjo dinamike zhvillime dhe procese transishme që presin vendin, linë pytja realisht cili tipi liderit i duhet mas shumë të isot Kosovës? Tipi i Zotit Rukovës, Zotit Damaci, tipi i Zotit Taci, Haradinaj, apo i Mustafës, Kurti, ta Osmanit?